Fjala që mungonte. Në një fshat të vogël mes maleve, jetonte një djalë i vogël i quajtur Argi. Ai nuk fliste. Që kur ishte i vogël, nuk kishte shqiptuar asnjë fjalë, por shprehte gjithçka me sytë dhe buzëqeshjen. Të gjithë e donin, por thellë në zemër ai ndihej bosh si të kishte humbur një fjalë shumë të rëndësishme, një fjalë që do e ndihmonte të fliste. Çdo natë shite ëndra me tinguj, me fjali që nuk mund t'i thoshte. Një ditë, një grua plak që kalonte rastësisht në fshat e pa Argun teksa luante vetëm dhe i tha: "Ndonjëherë fjala që kërkojmë është ajo që japim." Të nesërmen, Argi pa një zog të vogël që kishte rënë nga foleja. E mori me kujdes, e mbajti ngrohtë dhe i solli bukë. Ditë pas dite, zogu nisi të këndonte. Kur zogu fluturoi për herë të parë, Argi qeshi me lodh dhe tha fjalën e tij të parë: "Faleminderit." Fshati mblodhi lot gëzimi dhe që nga ajo ditë, Argi nuk reshti se foluri, por gjithmonë me kujdes, me ndjenjë, si dikush që e kuptoi sa shumë vlen një fjalë e vetme. Sepse ndonjëherë fjalët më të rëndësishme nuk janë ato që flasim, por ato që jetojmë.